Tadić dhe Karadžić. Sa underon ju kjo? Pse bëni strucin ju? Çfarë u shtyn ju? Të mosini të hapur dhe ta denoni me gjithë shpirt, me gjithë zemër masakrën më të madhe pas luftës dytë botërore që ka njohur Europa. Çfarë u shtyn ju? Të fusi një frazë e cila është një akt akuz shumë rëndë për ju. Dhe e diramen, ku flisni për vrasjet në Kosovë dhe jo genocid në Kosovë. Çfarë është kjo? Ç'është ky kapitullim? Ç'është ky nënshtrimi juaj? Nuk keni qenë në gjendje as të perifrazoni rezolutën e Parlamentit Evropian, i cili, si të dini, ka kompozim anglosakson, neolatin, slav, po ka në anu i di, të referohen forcave paramilitare, gjelatve, të policis serbet, Beogradit, që shkoj të therë, të vrasë, musliman, bosnjak në Bosnje, që keni ju këtë mur? Që keni këtë kompleks? Pse kreu i ju e shëndrua një telal dhe vasal i Aleksandr Vučićit? Apo se dishtin edhe ju Balkan e hapur? Balkan e hapur për krimin? Balkanin e hapur për Serbin, për hegemonin serbe, për influencë ruse. Ju, edhe naj genocidit rusë nuk a inë bani që në dyftyrsh. Nga një anë denoni, nga në tjetër pranoni këtu, turist, vrasit, përdunusit, ekzekutusit, e fmive, grave, burëve pa fajshëm Ukrajinas. Po, po, i pranoni këtu për të rika, për të për të arimar vete në plajët e Shqipëris, këta barbarë. Me urdhër të kujt i pranoni ju këtu? Me urdhër të Vučićit? Me urdhër të Lavrovit? Ndaj dhe rezoluta, duhet të ndaloj përfundimisht çdo turist rus të shkelë në teritorin e Shqipërisë. Sepse, nga një anë ju nuk pranoni të denoni Vučićin, i cili është i filmuar, duke deklaruar se për çdo serb të vrarë 100 musliman, një lloj si në rregullin e Gestapos. Nga la tjetër, flisni për Ukrainën, por pranoni në Shqipëri gjelatët serë, gjelatët rusë, që u vinë nga Beogradi të gjithë, me linjën ajore të Serbisë që e bënë 18 herë në javë, rrugën Moskë, rrugën Moskë Beograd. Keni ju një marrëveshje të fshehtë, turizmi, për të pranuar vrasit, si thoni, jam të thoni muë, a mund të pranohen ata që kanë kryer krime në Ukrainë, që i kanë durrët me gjak, që vinë nga Mariupoli, që vinë nga Buça, që vinë nga Luhanski? Prandaj dhe rezoluta sigurisht për dënimin e genocidit serb është domosdoshmëri, po ju e keni me zemër thyrë. Amandamentet tona plotsojnë, po lërë ti nuk e kryetar parlamentit, mëse, zonjë, qëfar këmë, një fjallë këmë për.